Në sallën e kuvendit të Ferizaj, dje u mbajt një takimi policisë së Kosovës me drejtarët të shkollave nga kjo komunë, ku diskutua për sigurinë dhe trendet e rasteve kriminale që kanë ndodhur në për institucione arsimore gjatë katërvjeçarit të kaluar. Ne sot jemi me ju në këtë takim, bazuar edhe në planin e veprimit dhe strategjinë e policisë në bashkësi dhe planin e veprimit 2021-2025, ku parashifëm në dy takime së paku në vetë me gjithë drejtorët e shkollave të mesme dhe të ulta. Dhe këta kem po mbahet edhe një herë për të pasqyru gjendjen e sigurisë në shkolla, që mësë mire e dini ju. Po e shohin se 2017 kanë qenë të regjistruara në polici 112 raste, 2018 82, 2019 83, 2020 e dim që shkolla kanë qenë një periudha të caktuara të mbyllur për shkak të pandemisë, dhe 2021 80 raste gjithsej. Drejtarët e shkollave të Ferizajt i paraqitën shqetësimet dhe kërkesat e tyre lidhur me sigurinë në objektet e institucioneve që ata i drejtojnë. Unë kam një propozim që është diskutuar edhe më herët. Është në formën e prerë përmes modaliteteve të rekrutimit të njerëzve në shkolla si punëtor të sigurimit, është pak e vështirë, po komuna mendoj se ka mundësi përmes operatorëve të ndryshëm të kompanive të sigurimit që në shkolla të vehet personel sigurues, do të kishte qenë e ullës që të fillohet si pilot projekt në shkollat me më shumë se 700 nxënës, sepse shkollat e qytetit janë të mbi ngarkuara me numrin e nxënësve. Ta zonë të Vikçanga ka mbi 1500 nxënës tani. Shkollat e mesme dhe shkollat fillore me një numër të madh të nxënësve do të ishte e ullës që komunat të shpallni tender dhe të gjejnë një operator me një personel të trajnuar, jo do si do sigurimit në për forma tjera si bëhet në qytet, por të jeti trajnuar ai personel dhe të kujdeset për sigurinë në hyrje në objektin e shkollës aty. E fundit është të di kufirin kur kalon rastin në polici, sepse ne kemi rregulluar në kuvendit komunal në Bosëlës shqiptohen masa disiplinore për konfliktet edhe verbale edhe fizike të nxënësve. Domthonë kur ju e konsideroni që e kalon kufirin e shkollës dhe vjen në duart e organeve të sigurisë. Policia u bëri thirrje drejtorëve të shkollave që rastet e dyshimta ti paraqesin në prokurori. Se kur kalon në polici, momentin që ne njoftohemi nga drejtoria apo nga hetues tonë që janë duke vepruar në një shkollë, në afërsi të shkollës, edhe e identifikojnë një person të dyshimt duke kryer një vepër penale apo incident, atëherë të gjitha veprimet policie mbahen në konsultim me prokurorin. Dhe prokuroria ajo është që cilëson rastin. Të shkon më tutje, të procedohet në gjykat apo të ndalet te shkolla. Është mirë çdo herë, çdo incident nga drejtorët e shkollave të paraqitet në polici. Për arsye se përmes qendrës për punë sociale, përmes psikologëve, do të ndikon në përmirësimin e gjendjes të sigurisë, po në këtë rast drejt për drejt në përmirësimin e gjendjes së nxënësit, në përmirësimin disiplinës së tek nxënësit që është hasur duke kryer një incident apo vepër penale, apo kundërvajtje. Në këtë takim pjesëmarrësit u zotuan për vazhdim të komunikimit ndërinstitucional në funksion të zvoglimit të numrit të incidenteve në shkollat e Ferizajt.